mëngjes miq, mirë se keni ardhur para ekranit Ora News. Ora ka shënuar 8:30 minuta. Tani janë disa të gati sepse janë mësuar për të njohur me recetën e ditës. Do të vit një tjetër sugjerim për ditën e sotme nga Shef Titi, i cili ka bërë para përgatitjet e para. Përshëndetje, mirë se gjej. Kam përgatitur absolutisht asgjë. Vetëm kam thyer makaronat në dysh, sarade, më duhen mos të jenë spagetit shumë gjata. Kërpullën e kam zgjedhur të konservuar në kavanoz sarade nga Eco Market. Po. Cilin e përshëndesim. Gjithashtu pancetën e kam prerë në kuadrate. Djathi kaçkavalli është i gjerë. Borzilogu do shtypet, do griset. Do bëhet aprimat, po. Kam pak një seshe për trashin e salcës si do bëhet për makaronat. Vajnë... Vaj Altis i kompanis Aves, gjithashtu, faleminderit. Buljon, ha? Tabletat e knorit, ule, dhe dy luk qaj urdhër të bluar. Kam dhe një qep të vogël, të cilën, unë do filloj nga puna, për ta bërë sop. Në regu. Pra, presim hol qepën. Ndoshta duhet të shtojmë makaronat, apo? Kam vënë dhe makaronat, po më duhet të nxehtë uji. Me që është uji akoma i ftohtë, s'mund t'i vëdim se na bën brum. Do shtojmë edhe pak zvaj, na duhet buljoni për të bërë salcën. Gjithashtu. Kjo përgatitje hyn tek ato recetat praktike fare, tek ato recetat që marrin një kohë të kufizuar dhe që mund të vinë shumë shpejt në ndihmë për gjithë ato familjarët cilat nuk kanë përgatitur diçka përpara se të largohen nga shtëpia dhe kthehen nga puna pastaj dhe duhet që gjithçka të jetë gati në tryezë. Nëse këto bëhen gati që në darkë, lihen në frigorifer, është punë pak minuta. Sa të zihen makaronat? 9-10 minuta. Të duhen makaronat zihen. Qepa mund tjetë e grirë shumë hollë, të mos të mori ko. Ndërko, mund duhet të edhe makaronat dhe të shvendosem në këndit ku unë do përfundoj këtë recet. Pa. Okej, të lutem, më duhet të tableta knorë. Pa. Akoma... Pranda. Edhe shumë pak vaj të lutem. Rëth një lukë vaj. I kemi shtuar para prakisht, për para se makaronat të hidhen ujnë që ka filluar të vloj. Kapaku është tu? Kapaku në kekëtu. Ndërko që makaronat ka filluar të zin, një lukë vaj të tutëm. Tani jemi zhvendosur tek tigani, ku do të përgatisim edhe masë që do të shoqëroj makaronat, të cilat janë duke zirë, dashma. Qepën? Shkon e para, si që. Banë që këtë dhëmë? Lukën e kuqe, bërë përzirin e qepës. Atere, si zakonisht, qepa duhet transparente. Rreth një minutë e gjysë, dy minuta skuqje. Atere, filloj edhe skuqja e qepës. Si që kemi thënë, qepa duhet bëhet transparente. Mund të shuaj me verë. Është opcionale, me pak ufull molle, në bënë zbutjen perfekte, por unë sot kam zjedhur pak buljon. Që të ndihmoj qepën të zbutet sa më shpejt. Okej, radhën e ka pancetat lutem, dhe bashkë për pancetën, më duhet piperi zi dhe i kush që kemi ati. Faleminderit Rudin. Tham një lukë ndyrë për arsye se panceta është ka ndyrën e saj. Ndyrshme. Atere, kjo recetë është për pancetë. Amvisa punta
zëvendësojnë me çfarë ti doje barda zemër. Me filë të pule. Me prosciut pule. Në një saudiske të lehtë. Atë lugën e bardh të makaronave që të përzije pak makaronat. Faleminderit. Duket sikur po realizojmë qëllimin tonë. Kemi kërpudhat, Rudina? Po. I shtojmë edhe kërpudhat. Kemi pothuaj se një kavanoz të plot këtu? Një kavanoz 250 gramsh. Punojmë me zjarin, atë e gradojmë si pas nevojës. Ta abash për arsye se kërpudhat janë tashmë të zbutura. Nga që janë konservimi. Këmbëllëm dhe makaronat. Një kohësisht. Atere, po e fikë, duhet me ndimosh me tasën e bardhë për të kulluar makaronat. Mund t'i lesh me një anë. Unë duhet të shtoj shumë pak vaj. Ke makaronat, që mos të ngjisin shumë pak. Duket se janë fiks al dente. Atere, vazhdojmë ke salca. Atere, përfundojmë edhe salcen. Me që makaronat i kemi gati, mos naftoft makaronat duhet të shpejtojmë pak punë. Udhën të lutem. Okej, hudra e shtypur është e parë. Janë 2 thepi urdhër të shtypur. Të bërë si gjalpë. Ajë sa do të ndjetë vetëm shia dhe ato do të kumbasin me sy të lirë. Ne kemi shtuar thelpinjët e hudhërës të shtypur të kërpudha, së bashku me prosciutën dhe gjithashtu edhe me pak njërë. Kam rreth 170 ml qumësht që më duhet të shtim. Mund të shkoj edhe 200 ml. Ndërkohë që kjo masë zien, mua më duhet të përzije pak ujnë me këtë një lumë një seshte në ujnë dhe buljon një garushde e gjysëm, që është rreth 150 ml. Dhe këtë e shtojmë këtë masa jo, këpudo dhe lejmë të zije. Faleminderit. Dhe më afrosh borë zilogun. Shohim që masa ka artur duke u mpiksur, duke u trashur, e ka ndimuar ndoshta një seshteja. Një seshteja ka bërë këtë mrekulli që të në bëhet një salcë kremoze. Kësaj ne mund të shtojmë shumë pak pana, po unë zdua të ngarkoj shumë me kalori, kështu që dhe le këtu ku është. Gjithë mund në edhim makaronat në salcë. Se rade, do shërbim makaronat në pjatë dhe salcën qime. Borziloku ndërko do të shtohet në tigana, apo do të shtohet në pjatë? Në tigana. Po, do shtohet në basë si kemi figur sotën. Kjo është e mira e lugës që jepet një sojësime tiganit, për arsye se kur nuk ngjitë. Për më duhet pak piper. Me piperi që unë e preferoj tashme se është i freskët kohën, që i sa për të duar. Okej. Tere, borzi dokun. Po kjo aroma ama është e pazëvendësueshme dhe e bën që të duhet. Kjo është dhe arsyeja që idhet në këtë mënyrë se lëshon erën. Tika e prej ndryshe, dora e prej ndryshe dhe shtyp. Okej,
një krem i përkryer. Mos e komento, sepse është... Të paktën, këshu e perceptojon. Okej. Okay. Atëre, shërbim makaronat. I preva në dysh makaronat, se më ke bërë shumë ankesa. Pak e vështira o pjesa kur piruni duhet të kapi makaronat, me ndimin e Lukës sigurisht, por tani do të shtojmë edhe pjesën përfundimtare të kjo recetë, të kjo pjatë. Ajo Luka gjigante. Si që patet e veta Misa, nuk ishte as pak e vështirë për të realizuar këtë recetë, e cila shumë kohë të kufizuar ka të nevojshme për të sjellë këtë formë përfundimtare dhe mbi të gjitha ka shumë shije duke marrë parasysh ingredientet që janë përdorur, kërpudhën apo qumshtin që ka realizuar një lloj kremi me pak miell e gjithçka tjetër. Shumë tjetër. Vetëm prova. Jo, kemi. Ah. Njerëzit apo dhe parmezan. Pa. Që do t'i vë edhe ulën. Okej. Okay. Aroma e borzilokut gjithashtu ndihet tepër. Diçka që e bën shumë të këndshme. Aroma e borzilokut jep dhe emrin kësaj pjate, e cila quhet spageti me pancetë dhe borzilok. Atëherë ja ku është dashur miq, spageti me pancetë dhe borzilok. Okej, e qartë. E nisim nga lugët. Vetëm kujdes. Do të shohim tani kombinimin midis gjithçka që ne kemi shtuar në tigan dhe në tenxhere më pas në pjatë, sepse kjo është edhe faza përfundimtare e provës. Mua më pëlqen. Edhe mua më pëlqen shumë. Jo se e bëre ti. Po ishte shumë e shijshme. Po bëj edhe ti se do të pëlqesh. Patjetër. Mirupafshim.